Jemi drejt për drejt në studio të ndërruar shikues, sikurse e lajmërova edhe më herët që do të ishim bashkë në një tjetër bisedë, këtë herë me drejtorin e rrjetit akademik shqiptar, zotin Arjan Xhelaj. Zoti Xhelaj, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Do të flasim bashkë për procesin e regjistrimeve në universitete, fillimisht duke nisur këtë bisedë, sepse do të kalojmë edhe në çështje të tjera në raundin e parë, por edhe në vijim. Do doja fillimisht si po ecën procesi. Po procesi është ka përfunduar, sapo ka përfunduar raundi i parë, ditën e premte mbyll raundi i parë i regjistrimeve. Nga 19.700 aplikantë që aplikuan në raundin e parë, 16.000 prej tyre kanë bërë tashmë zgjedhjen e tyre, që është rreth 80% e maturantëve të cilët aplikuan në këtë raund janë regjistruar tashmë. Dhe pjesa tjetër të cilët nuk arritën të regjistrohen, e kanë mundësinë që nga data 19 deri në datën 21 të riaplikojnë me raundin e dytë, nuk kanë nevojë të bëjnë asgjë, mirë automatike sistemi i rifut në garë. Këtyre do t'i bashkangjiten edhe maturantët të cilët përfunduan me sukses maturën shtetërore dhe ata maturantë që kanë përfunduar vitin parë shkollën dhe kanë aplikuar së fundmin datat 8-9 shtator me formularin A1Z. Është një grup që do të jetë rreth 7500-7600 maturantë, të cilët e kanë mundësinë të riaplikojnë tani me raundin e dytë. Dhe besoj që do të jetë një ecuri e mirë, sikur edhe 90% e këtyre maturantëve që do aplikojnë do të regjistrohen, do të ecuria më e mirë këtyre viteve, domethënë do kemi një rritje. Gjithmonë kemi qenë në shifrat 21.000-22.000 maturant. Nëse këto numra që kemi akoma aktualisht për të aplikuar do të regjistroheshin të gjithë, do kemi shifrën mbi 22.000 maturant se të janë regjistruar. Por unë dua të ndalem pak tek procedurat. A kanë qenë procedura të vështira? Jo. Është tash për Albania po hyn në dekadë. Domethënë kemi 9 vite që procesi ka themi i regjistrimit, aplikimit të regjistrimit në universitete kalon nëpërmjet portalit Albania. Është një themi portal i thjeshtë për të përdorur dhe shumë informues për ta ndihmuar maturantin për të bërë zgjedhjet e duhura. Dhe vetë fakti që ndër vite numri maturantëve që regjistrohen në fund raundit të parë ka ardhur duke ulur, ka filluar duke përpara 3-4%, këtë herë nuk ishte poshtë 1%, që do thotë maturantët janë të mirë informuar për procesin, i ndjekin etapat, hapat gjatë procesit të regjistrimeve shumë mirë dhe bëjnë regjistrim në momentin e dur kur ata kanë atë dek të cilën e kanë dëshiruar. Jo të gjithë përfitojnë të njëjtën dek, se mbasi të gjithë do të donin të bëheshin mjek ose informaticien, por mbas të kuotave rezultateve që kanë arrin të përfitojnë një nga degët të cilat ata preferojnë. Mirë, rezultatet janë një gjë, preferencat janë diçka tjetër apo jo? Do të dija fillimisht mbi interesin që kanë më tepër maturantët. Po, duke filluar spaku nga momenti i pandemisë. E këtë kryesisht fokusi i aplikimit maturantëve ka shkuar drejt dy themi grupime të mëdha. Ka qenë grupime e programeve që lidhen me shëndetin, qoftë mjekësia e përgjithshme, degët e infermerisë, shërbimit shëndetësor, somatologji, farmaci dhe të tjera dhe degët e inxhinierisë dhe teknologjia e farmacionit, sepse edhe këto dy profile fillon të kërkojnë gjithnjë më shumë në treg. Dhe nisur nga aplikimet së paku për këtë 5 vjeçar, mund të themi që aplikim 50% e aplikimeve shkojnë kryesisht për këto dy grupime degësh, degët e shëndetit dhe degët që lidhen me inxhinierinë dhe teknologjinë e informacionit. Dhe her pas here ndryshojnë vendet, po gjithmonë këtë herë kishte diçka më shumë aplikime në inxhinieri, por në procesin e regjistrimit mjekësia ka ecur më shpejt se degët e inxhinierisë, pasi është ka të bëjë edhe me numrin e kuotave. Do të thonë numri i kuotave në degët e mjekësisë është diçka më i limituar. Shpërndarja e tyre është pak edhe më ngushtë se sa degët inxhinierike që janë pothuajse në shumicën e universiteteve, do të thonë universiteti i mjekësisë është ai që ka profilin kryesor në degët e shëndetit, plus dhe degët caktuar që janë në universitetet rajonale ose në universitetet jo publike, që nuk janë mjekësi e përgjithshme, mjekësinë e përgjithshme ofron vetëm universiteti i mjekësisë dhe dy universitete jo publike, kurse degët e infermerisë janë shpërndarë kryesisht në shumicën e universiteteve dhe rajonale, po dhe atyre jo publike. Po, por, teksta ka një anë preferenciale të studentëve, sa përputhet ajo me rezultatet e studentëve, kam fjalën këtu po.